Por pse nuk janë dëgjuar këto deklarata, zotë Andoni? Jo, kjo shqetësimi i kryetares komisionit të jashtëm britanik është dëgjuar, është marrë parasysh, por është demantuar, si thonë kosovarët, është mangu, se thonë jo, nuk ka qenë e vërtet. Ndërkohë që fakti të regoj që është e vërtet, dhe ka bërë apel para disa orëve që duhet të shtojmë numrin e ekipazhit të KFOR-it, dhe duhet jemi më prezent tashmë atje, sepse duket që jemi gati drejt një vatre, të cilën serbët duan të hapin në Kosovë. E dini, tani problemi më i madh është që momenti se si do gjendet moduli tur për ta ulur prap Kosovën dhe Serbinë, dhe gat do fillojnë tash diskutimet e dialogut, ku shumë gjëra janë prishur. Por kini parasysh që këto janë momentet mira për zotin Kurti, ka fituar pikët e humbura qatë kësaj kohë, dhe do i duhet shumë maturi në këto ditë që t'i ruaj këto pikë. Për arsyen e vetme që tashmë vërtet bota e ka provuar dhe njëherë se kush është fytyra e Serbisë, por tashmë duhet qasur pjesa e Kosovës në sa i përket angazhimeve të saj, sepse serbët e Veriut kanë nevojë për një lloj diskriminimi pozitiv. Dhe në qoftë se shteti Kosovës ka arritur ta bëjë këtë me komunat e tjera që janë këtej urës Ibrit, me 4 komunat që janë në Veri, më vjen keq ta them që është shumë larg këtij objektivi. Kjo edhe për arsye të ndikimit shumë të madh serb të autoriteteve serbe që është atje. Zotë Andoni, ju jeni shprehur pas kësaj ngjarje se Kosovën nuk e presin ditë mira. Çfarë doni të thoni me këtë deklaratë? Po pres që të jemi sinqert. Ajo sasi armatimi, ajo përgatitje e ekipazhit që ishte aty, mënyra se si ata u larguan, ju e dini që ata e larguar duket edhe me ndihmën e Oleksit edhe të KFOR-it, tregon që këto njësi janë të mirë ditura, këta kanë pasur kontakte, sepse jo më kotu vendosën me njerë kontaktet me trupat e KFOR-it, a vetëm edhe më vjen shumë mirë që ju po e përcilni dhe një kronik këtë armatime që kanë ata, të anë armatimet të cilat janë të destinuara dhe janë të menduara jo thjesht për aksione, jo vetëm për operacione luftarake, po për gjëra shumë më të mëdha. Dhe t'ju them diçka, shqetësimi më i madh në këto momente është që Serbia ka thyer marrëveshjen e Kumanovës. Në qoftë se deri tani dhe unë kam apeluar vazhdimisht që kujdes, sepse Serbia po e thyen marrëveshjen e Kumanovës dhe bota po e toleron, tashmë me sistemin e armëve konvencionale që atyre u është kapur, me mënyrën se si ata bën këtë aksion luftarak në Kosovë, mënyrën se si Serbia i mbështeti, ju e patë që Zoti Vučić thjesht justifikoi ata duke lënë fajin Kurtit, por në këtë mënyrë ka dalë jo vetëm një njeri pa potencial të themi digniteti, po mbi gjitha edhe si njëri i cili është shkaktari kryesor i gjithë gjërave që ka ndodhur. Të gjitha këto normalisht tregojnë që bota duhet ulur për të parë dhe njëherë marrëveshjen e Kumanovës, që serbët janë të detyruar që të rinë me armë 5 km larg kufirit e 25 km mos të afrohen në via erore të gjitha. Serbët jo i kanë thyer këto, po ju e dini janë në kufirin e Kosovës dhe bëjnë sulme të tilla. Ky është Zoti Vulin që është në kronikën tuaj dhe besoj që këti faturohet logistika dhe gjithë pjesa e aksionit, ky ka qenë dhe ministri i mbrojtës dhe ministri i brendshëm, dhe ky është një nga ideatorët e të ashtuquajturës Serbski Zvet, është bota serbe, dhe me këtë parashikon futjen brenda dhe të Kosovës dhe të Republikës Serbska dhe të serbëve të Kroacisë dhe të tjera. Unë besoj që ka marrë një goditje të madhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa e që më shqetëson mua, besoj dhe gjithë publikun, besoj edhe ju si moderatore, është si ka mundësi që ta njerës që marri në ngrada, si që edhe në Shqipëri kemi disa në ngrada, dhe jo vetëm nuk penalizohen nga sistemet e drejtësisë vëndeve tona, por këta kanë mundësi edhe të vendosin për fatet tona.